structura, duke krijuar strukturat e mëruar njerëz. Kjo është e vështirë tani që njerëzit që ishin në një drejtim paralel, ku do futen, si do gjehet kjo? Çështja është që në vërtet bashkimi e kemi pranuar, e kemi deklaruar është një proces. Por jo kaq i komplikuar, sepse ky proces bazohet mbi vullnetet politike të deputetëve, të njerëzve të zgjedhur, vullnetet politike drejtuesve të partisë politike apo të njerëzve të cilët kanë autoritetet e tyre në fushën e politikës dhe përtej politikës. Dhe nëse ka vullnet, atëherë nuk ka gjë të komplikuar. Dhe ky vullnet është pjekur tashmë, duhet shprehur si i tillë, pasi nuk duket që ka më pengesa artificiale. Këto stepjet nga deklaratat e mëparshme, qëndrimet e mëparshme, unë i kuptoj shumë mirë, duhet të zhduken dhe secili prej nesh ka lexuar shumë mirë politikën, edhe di shumë mirë që pa bashkim humbasin gjithë. Dhe bashkimi është elementi kryesor që duhet sot të dalim pa dhe të vazhdoj për të arritur qëllimsinë më të lartë politike, që është paraqitja Partisë Demokratike si alternativë, dhe krijimi i besimit dhe i shpresës, që është një raport politik me partinë, por dhe individual me përfaqësuesit e partisë për deputet. Nëse ky vullnet ekziston, të tjera pasaj nuk vlejnë. Nëse vullneti nuk ekziston, atëherë justifikimet mund gjesh çfarë duash ta komplikosh procesin me ndërhyrje ndërkombëtarësh, me hezitime deklaratash, me vetë censurim të për shkak të qëndrimeve që ke shfaqur më përpara. Politika është evolucion. Njeriu evoluon politikë, nuk do thotë që thyen besën e vetës vet apo thyen qëndrimet e veta. Bëjnë gabime, politika është një fushë ku gabimi ecën paralel me suksesin dhe forca e politikanit është që të vetë korrigjohet në qëndrim me një objektiv që ky vetë korrigjim të shkojë në interesin e atyre që i kanë dhënë besimin. Dhe nëse ai shkon, ishte këtë gjë, atëherë gjithçka këtu është e qartë. Dhe pjesa me aleatët është pjesa më e lehtë, do thoja. Ka negociata, janë të gatshëm që të rreshtohen në një front opozitar me qëllim që të dalin. E kanë propozuar madje ata këtu të front. Bashkë me partinë, e kanë propozuar bashkë me Partinë Demokratike në betejën e zgjedhjeve të 2025-s, por jo vetëm kjo, ajo që ne kërkojmë është që ky front të jetë edhe një front në aksionin politik, sepse aksioni politik në shërbimin e tij tek e fundit i shërben të gjithë frontit opozitar, nuk i shërben vetëm Partisë Demokratike, nuk është një aksion politik siç duan ta interpretojnë mediat afër qeverisë. Por vetëm për Zotin Berisha. Sigurisht, Zotin Berisha është lider, jo vetëm i Partisë Demokratike, është i opozitës. Sigurisht që pa tjetër që çdo aksion politik duhet të atashohet edhe tek pikërisht lufta që i është bërë, sepse po e përdorim shpesh te pikërisht, por tek lufta që majoranca e ka përqendruar tek drejtuesi i opozitës. Dhe normal që kjo afekton pozitivisht edhe vetë opozitën, që tjetë e përbashkuar në aksionin e saj, por dhe në mbrojtjen e liderit opozitës, në mbrojtjen e çdo përfaqësuesi të opozitës, që sot gjendet i sulmuar nga instrumentat në drejtësi të majorancës, instrumentat politike që kanë pamje në institucioneve, por që janë dëshmuar që janë instrumenta, sepse faktet e dëshmojnë një gjë të tillë. Pra, me pjesën e aleatëve, gjërat janë më të thjeshta dhe gjërat brenda nesh janë në fazën e thjeshtësisë dhe thjesht duhet konkretizohen. Nuk ka vështirësi për të fuzionuar përfaqësimin parlamentar me përfaqësimin politik të deputetëve apo të njerëzve të tjerë që ndjehen të pa vlerësuar apo që të ndjehen ata të pa përfaqësuar. Ne kemi marrë vendime të tilla që krijojnë fleksibilitet në vendimarrjen e Partisë Demokratike, me qëllim që ajo shpreha e dyerve të hapura të mos jetë një shprehje thjesht formale, por të jetë një veprim real konkret vendimarrës në raport me procesin e bashkimit të Partisë Demokratike dhe përbashkimin e gjithë faktorëve brenda një trupzimi politik që duhet dalë si alternativë, pra që duhet krijojë besimin, të ndërtoj vizionin dhe nesër në zgjedhje të jetë shprehur
shqiptarëve dhe këtij vendi. Sa kohë ka për këtë zoti Boçi, sepse në një far pike opozita do vendosi. Ka konsensus apo nuk kemi dot konsensus dhe nuk është Çameti edhe Pospati konsensus le dal opozita dhe me 2-3 grupime pastaj në përballje. Por në një far pike përpara përballjes elektorale do duhet vendoset se është një është kjo çështje si do konturohet bashkimi. E dyta është çfarë do ndodhi me vulën, me legalitetin e subjektit politik. Do priten gjukatat derisa të vendosin gjukatat, apo do duhet marrë një vendim tjetër për para se të mbaroj koha gjukatave, që si që di mund të zjasin sa të duan të gjithë çështje, ndërkohë që do vinë zgjedhjet e 2025-s me një reformë zgjedhore që zoti e di se si do bëhet dhe çfarë rregulla shtreja mund të ketë, po u bën në mënyrë të njëanshme. Sa kohë ka sipas jush? Ni koha politike dhe koha kalendarike ecin me shpejtësi krejtësisht të ndryshme. Edhe koha politike nuk mjafton asnjëherë pavarësisht kohës kalendarike. Aq më tepër jemi në ngushësi edhe të kësaj të dytës kohës kalendarike dhe veprimet duhet të jenë jo të nxituara, jenë të shpejta në kuptimin e forcisë së tyre, duhet të jenë karakteriale, duke mos konsideruar çfarë pasojë dytësore mund të marrësh nga ato vendime. Pra, duke pas qartë atë qëllim që ju e parashtruat, ne duhet të arrim objektivat brenda kësaj kohe politike që nuk mjafton dhe kohës kalendarike që